Federata Shqiptare e Çiklizmit në bashkëpunim me Bashkinë Shkodër organizon kupën Agim Tafili në Çiklizëm. Një aktivitet ky tradicional kushtuar një figure të madhe të çiklizmit shkodran dhe atij shqiptar si Agim Tafili, por që në fakt, për arsye të ndryshme, kishte 4 vite që nuk zhvillohej. Rikthimi i këtij aktiviteti është pritur mjaft mirë nga ana shoqatës së çiklizmit Vllaznia, gjë të cilën thekson në prononcimin e tij trajneri kuq e blu Leonat Kola. Andaj dinamosët kënaqësi që arrit me mbështetjen e bashkisë, me mbështetjen e veçantë të shefit Alban Hasanit, me mbështetjen e kryetarit të bashkisë, që ta rikthejmë mos 4 vitesh këtë aktivitet transition, prindërim një nga figurat më të mëdha të sportit shqiptar, veçanërisht çiklizmit shqiptar Agim Tafilit. Jena të kënaqur për këtë rikthim dhe shpresojmë që na organizojë ekipin, shpresojmë si të përfaqësojmë me dinjitet këtë aktivitet. Na him gjithmonë për fitu, shpresojmë si ta mbyllim me sukses këtë aktivitet veçanti. Ndërkohë për Alban Hasanin, drejtori i sporteve në Bashkinë Shkodër, aktivitetet të tilla kushtuar figurave të shuar të sportit shkodran do të vijojnë gjatë periudhës në vazhdim. Jam shumë emocionuar sepse pas 4 vite rikthem kupën e legjendës së çiklizmit shqiptar Agim Tafili. Unë do të falenderoj jashtëzakonisht montanjerin nga Artikolin për këtë iniciativë shumë të madhe, me thënë drejtën, sepse duke pas parasysh sakrificet e mëdha që ka ky sport, që do të jenë në sportet me vështirësi më të lartë, e frenderoj në Bashkinë Shkodër. Edhe ta djem të ri si nuk e kanë humbë gjurmët në legjendat e çiklizmit shqiptar, siç është Vllaznia e Shkodrës, dhe i premtoj si çdo vit ne do të bëjmë një kupë për legjendat, sepse Shkodra i ka me qindra të njerëz që ka dhënë çdo gjë për çiklizmin shqiptar. Një ditë përpara fillimit të aktivitetit, në emër të ekipit të çiklizmit ka folur kapiteni Bruno Koda, duke përmenduar sukses në kupën Agim Tafili. Shpresojmë që çdo gjë të dalet mirë, se vitin e kena bën rregullisht, kena ofrime të reja nga Italia dhe kena shpresë se mund t'ja dalim edhe nesër, me vazhduar me majtët e kohën e Agim Tafilit. Normalisht ne kohim gar, him gjithmonë me fitu, nuk asë kena mellën me danë vend dytë. Him gjithmonë me danë vend para dhe sa ma mjë të munda për me basi ekip. Etapa e pare e kupës Agim Tafili nis të premte në orën 16 për kategorinë U23 dhe Eli Junior, me itinerar fushkru Shkodër me distancë 122.6 km. Ndërsa etapa e dytë do të zhvillohet para ditën e së shtunës duke nisur nga ora 10 me itinerar Shkodër Baldre Fisht Hajmel Vau Ideas Gomsiqe me finish në Shkodër 108 km e gjatë.